Ja, duke shku rrugës për Fier dhe më vjen kjo video nga Luli. O Rame, kishe pyet ko Luli, e? Po mër Lul, si mos pyes për ty. Na thave sytë, mër zotni. Po ti ku je, më Rame? Më kanë thonë je fut me i bodrum. Edhe thret njerëzit ju bo rreshtore aty. Ku je, më Rame? Ja ku e Luli. Po Lalin ku e ke? Po Benin ku e ke? Po Lirin ku e ke? Po Terin? Po Sajën? Ku i ke, më Rame? Ec, më Rame, dil nga bodrumi. Aty ku më ke lënë, Lul. Aty. Si për çadrës tate. Eh, qa kohë ishte, ha? Ti poshtë meje duke këndu hymnin kombëtar dhe unë që punoja lart me zërin tënd në sfond. Pastaj marrëveshja për të dalë krah për krah nga çadra me ballin lart, flokët si gjithmonë pik edhe me atë xhepin tat plot me mesazhe dhe dokut tënd që të çonte zemra në iPhone. Mos rri bodrum, pse ke frikë, më Rame? Hajde dil në debat tamam, jo të i bo rreshtore varësve tu. Po normal o burr, normal jam trem se ti do fitosh prapë, më Lul. Po halal, halal se e meriton vetëm bëhu i gjallë, bëhu i gjallë, më burr. Bëhu i gjallë, mos mundatesh ti. Hajde, vllai. Forca, forca, demokratët euroatlantik. Erdhi dita. Rama ik.